Do flasim edhe sot për çështjen aq shumë të diskutuar përgjatë kësaj jave, të patentave të autoshkollave, rritjen e çmimit, pasi shoqata autoshkollave, drejtoria e përgjithshme transportit rrugor dhe ajo e tatimeve arritën një marrëveshje e cila shtrenjton 2 apo 3 herë çmimet e patentave në vend. Autoriteti konkurrencës ka njoftuar përgjatë martës se kishte marrë në monitorim situatën, duke iu drejtuar disa pyetje institucioneve të cilat firmosën këtë marrëveshje. Por si shihet edhe në aspektin e sigurisë në rrugë këto çmime të reja, çfarë do të ofrojnë ato më shumë edhe për kursantët? Flasim me Fadil Likajn, ekspert i sigurisë rrugore. Mirë se vini, kënaqësi që jeni me ne. Faleminderit për ftesën. Zoti Likaj, si fillim do t'ju pyesja, si njohës dhe ekspert i sigurisë rrugore, ju bind argumenti se me rritjen e çmimit tati kartoni, pra të marrjes së patentës, mund garantohet sigurima e lartë rrugore? Këtë gjë nuk mund ta themi, rritja e çmimit, marrjes së lejes së drejtimit të konsistoj në rritjen e sigurisë rrugore në Shqipëri. Pasi, si çdo gjë tjetër këtu në Shqipëri e ka vërtetuar që çdo gjë nuk bëhet me dhunë, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në vende ndërkombëtare, rritja e çmimit të patentës për të marrë lejen e drejtimit nuk do të ketë ndryshim shumë të madh në përgatitjen e drejtuesve të rritje mjeteve. Pa dyshim, nëse ne shikojmë aktualisht përgatitja e drejtuesve të rritje mjeteve, ka një kosto 35 deri në 45.000 lekë të reja dhe ndryshimet janë propozuar të shkojnë deri në 85.000 lekë të reja. Mirpo, organet lizbatuese çfarë do të kenë ndërtuar një program? Çfarë kanë bërë në mënyrë të tillë që të kemi këtë rritje kaq të madhe të pagesës për marrjen e lejes së drejtimit? Kanë rritur pjesën praktike me 6 seansa më shumë dhe pjesën teorike. Kjo do të thot që ata nuk kanë bërë një ndryshim kaq të madh që të jetë në përpjesim të drejtë me pagesën që qytetarët do të bëjnë. Me rritjen që ata kanë është propozuar, tashmë është bërë edhe marrëveshje. Pra nga 35 deri në 45.000 lekë që është kostoja për një kursant, shkohet në 85.000 lekë. Ideja është si është justifikuar kjo rritje prej 40.000 lekësh të reja? Justifikimi është vetëm me pak orë teori më shumë dhe praktik më shumë. Veç kaq, në bazë të informacioneve që unë kam në rrugë zyrtare dhe jo zyrtare, veç duke rritur me 6 seansa numrin si teorisë dhe të praktikës. Mirë po, çfarë do sugjeroja unë për autoshkollat për rritjen kaq të madhe? Po të shkojmë aktualisht, neve kemi autoshkollat të cilat pajiset të cilat ata disponojnë për përgatitjen e drejtuesve të rritje mjete ose ndryshe laboratorin ku ata autoshkollat disponojnë. Aktualisht në shumë autoshkolla, lektorët e autoshkollave mund t'i quajmë që nuk kanë shkollimin bazë aktualisht, apo shikojmë që mjetet të cilat ata përdorin janë të viteve 90, janë shumë të amortizuara. Më fal, çfarë shërbimi po i ofron qytetarëve shqiptar? Por më tepër, çfarë shërbimi shtesë më pas? Çfarë shërbimi shtesë? Nëse shteti ose organet disbatuese do marrin masa për rritjen e çmimit të marrjes së lejes drejtimit, atëherë po do të nxjerrë disa kritere të veçanta për autoshkollat. Pra, autoshkollat mund të shkojnë për akreditim, ata akreditohen pranë organeve shtetërore në Shqipëri. Aktualisht bëhet kjo kontroll i veprimtarisë së tyre? Në bazë të informacioneve që unë disponoj, nuk është se ka një kontroll me cilësi të lartë për të rritur dhe nivelin e të nxënurit të drejtuesve të rritje mjeteve. Në mënyrë që synimit mos jetë vetëm sa më shumë kursant, por edhe çfarë nxjerrim nesër në rrugë. Po, rritja e cilësisë. Nëse flasim me shifra, mesatarisht në vendin tonë marrin lejen e drejtimit automjetit 60.000 qytetarë në vit flasim në gati 350 autoshkolla. A garantohet që këto 60.000 kursant që më pas dalin si 60.000 shofer të rinë në rrugë i kanë një urit e mjaftueshme teorike dhe praktike? Ka shumë qytetarë sa pajisen me lejen e drejtimit në pak autoshkolla sa janë, nuk ka mundësi teknike që të përgatiten në mënyrë kaq të mirë drejtuesit të mjeteve që kur të përballen me rreziqet nga më të ndryshme, ata të japin zgjidhje. Por siç dihet në shumë autoshkolla un kam parë që të japin dy apo tre versione. Versioni që e di ma automjetin nuk bën praktik, mund të shkosh një ditë ose dy. Pra versionet autoshkollave, nuk mundet që një drejtues i ri i mjetit
të ketë shkuar të jetë përgatitur në rrugë rurale, të shkoj pranë autoshkollave dhe të thoj që shiko, unë e di automjetin, do visa dhe aprovimi. Kjo nuk mundet, pasi drejtues të rritë mjeteve mund të adin shumë i automjetin, mund të ke mësuar me prindrit në familje e kështu me radhë, por nuk kanë informacionet bazë të sinjalistikës vertikale, horizontale, po qoftë edhe ato në rrugë urbane. Tani një pjesë Europës kështu funksionon, megjithatë ku jemi ne në raport me vendet e rajonit dhe ato të Europës, nëse flasim edhe për cilësinë e shërbimit që merr, por edhe të asaj se çfarë paguam për ta marrë këtë shërbim. Në vendet europiane, padyshim mund ta pagesa do të jetë jo shumë e madhe në krahasim me nivelin ekonomik në Shqipëri. Pa. Pra, nëse ne shikojmë pagesat që bën aktualisht në Shqipëri, mund ta krahasojmë ato në Greqi, në Itali apo edhe më gjerë. Mirpo çfarë shërbimi marrin? Po të shkojmë në vendet europiane, ata nuk e njohin çdo thotë që të shkosh të marrësh provimin e teorisë apo provimin e praktikës në rrugë jo zyrtare. Te kjo do të pyesja më pas, eliminimi i sekserve që shpeshherë eliminimi i sekserve përdën patent. Edhe drejtuesit e DPS-së e kanë përmendur shumë mirë pjesën e eliminimit të sekserve. Më fal, si duhet ta eliminosh të sekseret? Vetëm duke shtrenduar tarifat? Duke rritur tarifën, çmimin, çfarë do të bëj kjo? Si mund të zgjidhet kjo? Do të bëj kjo? Në drejtim të sigurisë rrugore flasim gjithmonë. Padyshim sigurinë rrugore, sepse neve nuk kemi as kompetencën që mund të flasim lidhje me çështjet ekonomike etj etj, por ne flasim për çështjen e sigurisë rrugore. Po të shikojmë në Shqipëri, është shumë e thjeshtë. Të shkojmë të bëjmë një audit të autoshkollave. Nëse organi licitatuese DPS-ja do të marrë një autoshkollë i cili ka nxjerr ka pajisur me letër drejtimi 5 kursantë rinj. Më fal, merri bëj një audit, a di të sillen këta në rrugë apo jo? Kaq e thjesht është për të monitoruar sekseret. Po mund të nisesh edhe nga statistikat zyrtare dhe bazuar mbi numrin e aksidenteve në vend. Sa prej aksidenteve Në Shqipëri aktualisht në Tiranë në bazë të inspektimeve apo në bazë edhe të informacioneve që unë disponoj shikojmë që shumë drejtues të mjeteve nuk njohin mirë sinjalistikat apo bëjnë sjellje të çrregullt në rrugë. Pra çdo thotë, kjo është produkti i atyre problemeve që ne diskutuam pak më sipër, që nuk përgatiten në mënyrë korrekte drejtuesit të mjeteve. Kjo do të ketë një inspektim ose ndryshe do të ketë një kontroll më të lartë të autoshkollave. Si mundet që autoshkollat depozitojnë pagesat për të drejtuesit të rinj të mjeteve shumë të vogla, diku te 10.000 lekë vjetra që ka marrë nga informacionet. Më fal, me 10.000 lekë vjetra si mundet përgatitësh ti një drejtues të rinj të mjeteve? Pa. A duhet të ketë ndryshim të çmimit nga pjesa aktuale dhe në 85.000 lekë? Padyshim që duhet të ketë një rritje çmimi, sepse duke parë edhe rritjen e çmimit të karburantit, sepse autoshkollat janë të prekura drejt për drejt nga karburanti. Por vetëm ajo është asgjë tjetër më pas nuk i ka prekur. Por do të bëhet një rritje graduale ose ndryshe një rritje relative, që do të thotë, nëse drejtuesi i mjeteve japin provimin, jam i mendimit të jetë një pagesë nga 35 deri në 45 të shkojë deri në 55.000 lekë maksimumi, 55.000 lekë të reja, dhe nëse drejtuesi i mjeteve ngelen tek provim teorik apo ngelen tek provim praktik, duhet të rikthehen minimumi 20 ditë punët në autoshkolla të marrin trajnim teorik dhe praktik. Edhe një herë edhe praktik. Edhe praktik. Pra jo vetëm në provimi. Po, jo vetëm provimi. Dhe aty shteti ose organe licitatuese mund të marrin masa duke vendosur një pagesë tjetër. Pra, të ndërtohet një mekanizëm për marrjen e pagesës, jo direkt në 85.000 lekë reja, sepse qytetarët dhe niveli ekonomik në Shqipëri vërtet i vret. I vret sepse ne shikojmë dhe pagesat minimale që Shqipëria disponon. Kjo më pas do të sjellë çrregullime në sistemin e sigurisë rrugore, sjellë drejtues jo të mirë të mjeteve në rrugë, rreziqet ku ata kanë nosen dhe kështu me radhë. A rrezikon që kjo marrëveshje e arritur mes këtyre tre institucioneve të cunojë tregun autoshkollave? E kam fjalën. Një autoshkollë e re për të hyrë në treg do duhet që të josh me një çmim dhe tarifa më të mira kursant. Por me këtë përcaktim të çmimeve minimale detyruese, kërcënohen? Padyshim që do kërcënohen, sepse të futet në treg, në treg kaq ashpër që është në Shqipëri, padyshim që është shumë kërcënues dhe shumë e vështirë.
Mirë po, unë flasë gjithmonë pjesën e sigurisë rrugore, pasi në qovë se një autoshkollë e re, shtetë do të kete disa kriterë shumë të forta. Pra, në qovë se ne marim shkollë një autoshkollë aktualisht, e shkojmë që lektori teorik nuk ka arsimin bazë, ose ndrysh autoshkolla çfarë bën në Shqipëri. Marrin një inxhinier mekanik, e punsojnë me kod pjesme apo me kod plot, sa të marrin atë licencën ose çfarë bën lart e poshtë, dhe më pas profesori ose lektori teorik nuk është i fushës fare, më kupton, nuk ka arsimin bazë. Pra, në organigramën e autoshkollës mba një inxhinier mekanik, sepse kështu i ka detyruar shteti, ama ai lektori që çelësoi me letra nuk ekziston në sallën në auditor ku mësohet sinjalistika vertikale apo horizontale. Pra, ka një neglijencë shumë të madhe te kjo pjesë. Po mos e çfarë ka, se po mësojmë tabelën, kthesh martas, kthesh djathas, këto janë disa fjalë që unë këtë dëgjoj shpesh në autoshkolla dhe më vjen për është aq për të ardhur keq, po është aq që sharake. Zoti Ligaj, në aq informacione sa ju keni në dijenin tuaj, ka nisur aplikimi këtë lloj çmimi, sepse u tha në fillim në prill, filluan të nxiton njerëzit, të regjistrohen që tani për të kapur këto çmimet aktuale 40-45 mijë lekë edhe në përqendrat ambulatore, në ambulanca, qendrat shëndetësore, ka nisur me njerë kërkesat për raportet mjekoligjore për të siguruar tani për të përfituar nga çmimi aktual. Ka nisur aplikimin në autoshkolla? Zyrtarisht në bazë të informacionit që disponojmë nuk ka çmim zyrtar nga 85 mijë, po mbajnë aktualisht çmimet e vjetra. Kjo po sjell një sasi shumë të madhe të aplikuesve. Edhe ai që e kishte menduar për në mars, prill, maj, mirë po, kanë nxituar. Mirë po, më fal, këto autoshkolla a e kanë kapacitetin? Sepse ato thjesht i regjistrojnë, bëjnë një sasi shumë të madhe. Mirë po, çfarë kapaciteti ka? Pra dhe shteti do të marrë masa duke vendosur kriteret këtyre autoshkollave. Ti me kaq staf sa ke, me kaq ambient, me kaq makina sa ke, duhet të përballosh, do të marrësh deri në kaq student ose kaq aplikant. Nuk mundet dot që themi po si në autobus, hajde merre fut me në fut, por nuk mundet. Pra, çfarë po nxjerr? Apo nxjerr drejtues të përgatitur apo thjesht po pajis disa njerëz me një kartë për leje drejtimi, të cilët nuk ka vlerë. Pra, ajo patent ose ajo leje drejtimi duhet të ketë një vlerë shumë të madhe për qytetarët të cilët pajisin me leje drejtimi. Dakor, deri tani jemi përballë këtij fakti të kryer, do të shohim se çfarë do të ndodhë në javët në vijim. Faleminderit zoti Lika, ishte kënaqësi që ishit me ne.